Policia greke arrestoi mbrëmjen e së dielës këngëtarin e njohur Notis Façanaçis. Ai po udhëtonte me automjetin e tij në aksin që lidh qendrën e Athinës me zonën bregdetare Vulagmeni, kur u ndalua nga një patrull policie për një kontroll rutin për zbatimin e masave anti-Covid. Policët u bën dyshues pasi vun re sjelljen e çuditshme të këngëtarit ndaj vendosën të kontrollojnë mjetin e tij ku gjetën armë dhe drogë. Ati u gjetë një pistolet pa leje dhe kokainë. Këtë paradite këngëtari u paraqit për mas në gjykatën e Athinës ku u lirua me kusht. Façanaçis është gjendur shpesh herë në qendër të kritikave për sjelljet e tij raciste dhe ksenofobe. Ai ka fyer të huaj që jetoi në vend dhe është shprehur për organizatës kriminale, Agimi Art, deklaratë të cilën pak më vonë ka tërhequr. Në Shqipëri muzika e tij ka shumë adhurues, por jo pak herë është vënë në qendër të vëmendjes për deklaratat se shqiptarët janë racë inferiore, të cilat në një intervistë për Top Channel 2 vjet më parë, para koncertit në Tiranë, ai quajti si të manipuluara prej mediave. Dhen ehi spi to para mikro. Këto janë fjalë që nuk i kam thënë kurrë. Mediat më kanë manipuluar. Fakti që këtu jemi në Iliri, kjo i thotë të gjitha. Ime arkej Iliris. Ju dua shumë